Policia e Kurbinit ka vënë pranga një 41 vjeçar pasi ka nosi me armzjarri kushërirën e tij, gjithashtu sekuestruan një armzjarri pistolet. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Kurbin kapën dhe arrestuan shtetasin Gëllë, 41 vjeç, banues në fshatin Dilbnisht, Kurbin. Pasi pasdite në datës 23 nëntor 2020 në fshatin Dilbnisht, Kurbin, pas një konflikti për motive të dopta ka kanosur me armzjarri kushërin e tij shtetasin Gjëllë dhe është larguar me shpejtësi nga vendngjarja. Shërbimet e policisë Kurbin kanë marrë njoftimin dhe kanë shkuar në vendngjarje për të vijuar me krenë e zonës. Pas disa orësh ndjeke dhe fal bashkëpunimit me familjarët, shërbimet kanë bërë të mundur arrestimin e shtetasit Gjëllë, si edhe gjetjen e sekuestrimin e armës tip pistolet të cilën kishte hedhur në malin e fshatit. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Kurbin për vepra penale, kanosje dhe anbajje pa leje.